Mirëmbrëma zonja dhe zotrin, jemi në trak të fundit të fushatës, fakt kam betur dhe pak dik derisa të përfundojnë, dhe tani në skem ton kemi intervistat me liderët dhe bacit të listave të subjekteve politike të do të garojnë në zgjedhjet e 11-torit dhe po ashtu edhe të koalicioneve që janë formuar me subjekteve politike. Sonte do të flasim me bacin e Aliancës për Shqiptarë, zotin Zgjedhin Cila, cili se po ne erdhi në studio, me që kishtë edhe fushatën, dhe kishtë në ditën e fundit që tani do shohim. Zoti Cila, falënderoj shumë që pranuat, jemi bashkë, dhe do flasim në këtë format për të kuptuar më shumë nga ju, se çfarë do ofroni, dhe çfarë ju keni premtuar elektoratit në rast se fitoni. Falënderoj një herë që erdhët me të. Faleminderit për ftesën dhe kërkoj ndjes për atë pak vonesë, po. Jo, jo, aspo. Po vi direkt nga një tubim. Jemi me kohë. Jemi absolutisht me kohë. E kuptoj që tani më në fund të fushatës keni edhe shumë ditë. Pikërisht me këtë do nisim. Jemi duke afruar fundit fushatës dhe na thoni ju si kaluat në teren, si po ju pranojnë shqiptarët në teren dhe premtimet të cilat ju po jepni aty në rast se do vinin në pushtet se çfarë do bëni. Në përgjithësi na pranojnë mirë. Bash bisedojmë, dihet një entuziazëm. Marim premtime që do të na përkrahin. Realisht, kemi zhvillu një fushat duke munduar që t'jemi prezent në të çdo vënd ku ka edhe pak shqiptar. Unë kam shkuar për fushatën në viset më thella malore, fshatrat më thella malore që kanë qoftë edhe 8 ose 9 shtëpi që kanë ngelë banushme. Realisht për të pa situatën se si jetojnë këto njerëz dhe për të marrë përgjegjësinë ndaj tyre në mënyrë që t'u përmirësojmë jetën. Tani ka pas edhe raste kur si jemi pranuar mirë. Për shembull, po marr për bas sot isha në Gostivar, po, duke takuar qytetar. Ishim në tregun e Gostivarit dhe gjithë. Dhe nga qindra njerëz që pranuam, njërin e pash një aktivist jon ja dha fletushkën dhe ajo gjujti. Dhe më than, ky është i BDI-s, është asnjë motiv s'ka ta gjuaj fletushkën tonë, po ti je i BDI-s, duhet ta gjuaj BDI-n në 11-tor. Sepse ne nuk e kemi zgjënjën asnjë. Po e kuptoj. Para se të hym në analizën disa nga pikat platformës tonë, na thoni nga një ran, keni thënë disa herë dhe keni përsëritur se qëllimin, po e parafrazoj Aliancës për shqiptarët, është që ti bashkoj shqiptarët. Tan, keni deklaruar po ashtu se pas zgjedhjeve do t'i ftonin gjitha partitë shqiptare, që do të kenë deputet në tryezë bisedimesh dhe jo të shkonin në bisedime fshehura. Këtë kemi pasur të diskutuar bashkë në studion tonë me partitë maqedonca në veçantë. A vlen kjo edhe për partitë shqiptare? Në këtë rast për ato që ishin parlamentare, Partinë Demokratike Shqiptare dhe Bashkimin Demokratik për Integrim. Fatkeqësisht atë që e bashkëbiseduam në emisionin e kaluar, po vjen fundi fushatës dhe askund nuk i shoh partitë politike tjera ta nënshkruajnë këtë marrëveshje, ku diun më 10 vjetor, apo kështu ishte, u bën si republike, që fituesi 11 vjetore bën tryezën e partive politike shqiptare që do të jenë përfaqësuara në parlament me deputet. I bie kjo që serdhen dhe nuk vlen ajo? Jo, vlen akoma, por po mundohem që t'i nxis akoma më tepër që të ndodhë deri më 10 vjetor. Do unë shpresoj që ndodhë diçka e tillë. Unë duket se u sqarova, nuk kam ndryshuar asgjë nga ato qëndrime të cilët i kam thënë në emisionin e kaluar që ka qenë këtu në TV21, dhe këto qëndrimet mia janë vazhdimsi prej se ka dalë në skenë Lëvizja për Reformën Partia Demokratike Shqiptare. Kemi qenë konsistent në qëndrimet tona, qoftë edhe nëse marrim legitimitetin që s'do bëhemi pjesë e qeverisjes, do të unifikojmë spektrin politik shqiptar, të gjithë partitë politike që do të kenë deputet në parlament, do të jenë të ftuara nga ne nëse marrim legitimitetin më 11 dhjetor. Me një vot, mjafton që të kemi një vot më tepër se çdo subjekt tjetër politik, dhe ne nuk kemi preferenca, do të jetë ftuar çdo subjekt politik shqiptar i cili do të ketë deputet në parlament. Edhe nëse un mund të kem shkaqje personale, që s'kam, realisht, nuk është pozicioni subjekteve politike në parlament, a do jenë të përfaqësuar apo jo, është vullnet dhe verdikt popullit. Dhe unë kundër vullnetit popullit nuk kam ndërmend punoj kurrë. Pra tani se do bisedoni, do jeni të hapur me të dy partitë me të gjitha, të cilët do kenë deputet në parlamentin e Maqedonisë si rezultat i zgjedhjeve të 11 dhjetorit. Formë tjetër, në qofë se ka le të thonë subjekte tjera politike, unë mendoj që s'ka. Në pa tjetër, më 12 vjetor, gjithë vullnetin e shprehur në 11 vjetor me vot nga ana e shqiptarve për subjektet politike që ata mendojnë, unë i ftoj që të votojnë për Aliancën për shqiptarët,
por ne kemi ndërmend, prandaj na duhet më tepër ky vullnet dhe ky legitimiteti, në mënyrë që në 12 vjetor ne gjithë këtë vullnet shqiptarve ta bashkojmë në një tryezë në mënyrë që të përballemi dhe të vendojmë kushte bllokut politik Maqedonas ose atyre të cilët do të marrin legitimitetin nga ana e kundërt. Se thoni se pa një blok nuk mund të kërkohet, nuk mund të dhënë kushte, vijat e kuqe, të cilat janë përmendur shumë për politikës këto ditë dhe para se të nisë. Natyrisht mundet, por është shumë e rëndësishme kur bashkon vullnetin e gjithë shqiptarëve. Atëherë hum kuptimin, ajo, ku diun, se a do kemi një deputet më tepër ose më pak të zgjedhë nga që bloqet ka 4 bloqe politike ose 5 në disa njësi që konkurojnë. Në momentin që ke bashkuar gjithë kreret politik, subjekteve që janë përfaqësuara në parlament, ke bashkuar vullnetin e gjithë shqiptarëve. Dhe kjo është ideja. Nga ana tjetër, po, vlen edhe ajo që ju e thoni, por derisa nuk prishet si precedent, rëndësishmë është që partia që ka legitimitetin mundet, ka një precedent të krijuar në 2008 që fitusi hynë në qeveri, dhe kjo është një armë fort politike e mjaftueshme që ky fitus të sjellë ndryshime të mëdha dhe të mbaj premtimet që ka dhënë para elektoratit, sepse është kriju më ky precedent dhe fitusi hynë qeveri, po fitusi nuk hynë qeveri kot. Hynë në bas të platformës dhe në bas të premtimeve që i ka dhënë te votusit. Dhe më dhënë është demokraci indirekte. A e vlen kjo e njëjtë apropos me përdëshënë bëdini dhe për Besën dhe koalicionin të cilin e ja formaj? Unë thash për gjithë subjektet politike. Du mi sharu. Po. Do me thënë, a përshkoj me emër mbi emër, nuk e di tani cilët do të kenë deputet në parlament. E qar, se dinas kushat. Se kjo është, këtë unë, kjo është e drejtë e shqiptarve të cilët më 19 djetarë do të ashprehin me votën e tyre. Dhe thotë, gjdo subjekt politik shqiptar, po the, i cili do tjeti përfaqësuar në parlament me deputet, qoftë edhe me një deputet, në qoftë se ne marim legitimitetin, ne do t'i ftojmë në tryezë të bisedimeve dhe në mënyrë që, cila është ideja pastaj, nuk kemi as pak problem që pastaj implementimin e këtyre ndryshimeve të mëdha që mendojmë ne si aliancë për të shqiptarët të sjellim, ta bëjmë edhe me këto subjekte në qoftë se janë dakord që në mënyrë që njëherë përgjithmonë rregullojmë çështjet e hapura që ka Maqedonia, se në fund fundit nuk duhet me prit për tjerëve, ne jemi mbi 30% shqiptar këtu në Maqedoni dhe besoj që është e turpshme që të kërkojmë lëmosh dhe të kemi shumë më pak të drejta se që kanë sërbët në Kosovë vetëm me 4% e popullatës. Një paralelë që këtë përmend, disa e. Në qofë se 0.5% rrethore roman janë barabart me 65% gjerman folës në Zvicër, ose 7% italian janë barabart me 65% gjerman në Zvicër, ose 18% francez barabart me këto 65% në Zvicër, atëherë nuk e di pse nuk duhet t'jenë mbi 30% shqiptarë me... E këtu do duhet t'i këthemi platformës suaj. Da thoni, nëse kjo shtetë nuk realizoj marveshe në orën për 15 vjetë, të plot, ashtu si që është dizajnuar që në fillim. Tani, si do t'arini t'a bën ju këtë shtetë binacional të cilin për përmenë? Me cilat para kushte, dhe atë barazit të plot që e keni si pik të parë në platformën politike, pa vullnetin e palës tjetër. Sepse, po thoni edhe veqë, nuk do t'a presim palë tjetër të bëja të përmenë, po si bëhet pa vullnetin e saj? Po ne pa vullnetin e palës tjetër jemi gjallë sot. Sepse në qovë se du t'ishtë në pyte vullneti i palës tjetër, e keni fjallën për palën Maqedonës. Maqedonës, e sakë. Vullneti i palës Maqedonës e shumë e qartë që këtu s'duhet ketë asë një shqiptarë. Dunë në heqin, në përzën gjithve. Dhe a kundra ati vullneti, ne vazhdojmë t'jemi këtu. Vullneti i palës Maqedonës e ishte që të tremë Kumanovën. Këtë unë, ta friksoj. Ne mbrëm kishim të ubim në Kumanovë dhe pashë që ato njerës, dhe këtu e mora përgjigjen, sepse nuk ja ka ndalë shumë njerës, shumë, këtë unë, pushtete, shumë okupator, që t'i shpërngullin, t'i shkullin shqiptartë nga të troje. E dini pse, sepse ne dim ngrijemi edhe në momentin më të fështirë, kur tjerët me ndojnë që në kanë plagosërat. Gjithat të merë, gjithat qarë s'ka parë Kumanova, po them to 14 vite dhe sidomos to 2 vite, dhe aqë entuziazm dhe shpres kishtë në bramë ati. Dhe thot, po tjetë, po t'i lejmë punë tona në duart e palës tjetër, ju me ndoni që ne jemi këtu ku jemi për shkak lëmoshës të atyre,
Jo, po. Ne jemi flasim falçashtu. Po flasim për opinionin. Ne jemi këtu ku jemi fal vendosmërisë dhe këmbgulësisë që ne kemi treguar. Ndër vit. A kemi mundur më mirë? Po, kemi mundur më mirë. Un prandaj dolem ne si Aleancë për Shqiptarët jemi në skem politike për treguar që mundemi më mirë. Hajtë ta provojmë njërë, të bashkojmë forcat dhe të shohim se sa mund të rezistojmë pala tjetër në nënkërcnimin e bojkotit të sistemit që mund të bëjmë ne. Jo me njërë. 25 vite stabiliteti i Maqedonisë ka qëndruar fal dëshirës dhe durimit të cilën e kanë tregu shqiptarët. A është këtë çmime që duhet paguar për një shtet binacional që të ketë bllokadë të shtetit, që të kemi jo, një kaos apo prishet stabilitetit brendshëm për të arritur një qëllim tillë politik? Po cila është forma tjetër, fal? Jo, unë ju pyesju, po jam politikan, unë jam gazetar. Po bash bisedojmë. Po bash bisedojmë. Cila është? Po diun. Do të ishte njësoj sikur them që ku diun. Po kthehemi pak mbrapa. Edhe Slobodan Miloševićis kishte vullnet dhe sërbët, sot e kësaj dite s'kam vullnet që Kosova tjetë kjo që është, po është. Apo? Është konstelacion tjetër Kosova, me gjithat paralelen, po e kuptoj. Ne jemi njëtë. Nuk them që dalojmë, po e them që konstelacion tjetër politik, këta e kemi dëgjuar, grupacionet tjera përqindjet etnike, luajnë shifrat kanë shumë rol. Po pra, dakor. Këta e kemi dëgjuar edhe nga deputet të cilët janë pjesë e Bashkimit Demokratik për Integrim. Këtë që e thashun apo? Jo, këtë tjetërin që vullneti i Maqedonëve cili është. Vullneti i Maqedonëve është në montojnë procese politike. Vullneti i partive politike Maqedonës edhe sistemit Maqedonës, po mere me popullin. I tyre është që ne të nënveshin imazhet të një fundamentalist dhe islamik, që në përmjet një pres konferencet në quajnë si popullit tërë fundamentalist dhe terrorist islamik, dhe të në paraqesin si tilë, qofte dhe dikue ushqyër element të tilë, brënda për brënda shqiptarve, në mënyrë që të njajmë të tilë. Realiteti është që popull më europian, se shqiptarët nuk ka, dhe popull më interesuar për të luftuar këtë fenomen që po i ka nosët botës, se shqiptarët këtu në Balkan nuk i gjenë. Pse? Sepse ato du në nëzini imajin e, realisht. Dhe pra ndaj themë, cila është forma? Po ne qa bëjmë për imazhin tonë? Me që përna e nëzintë të tjere, qa bëjmë ne për imazhin tonë, që ta përmirësojmë, dhe që të kemi një hisë shumë më të madhen, dhe asaj që kërkojmë? Bëjmë të pamundurën, që të përmirësojmë dhe të nëzirëm kulturën tonë, për para botës që realisht në njohin, se kush jemi. Po pranda jemi në një situatë që konstatojmë gjithë bashku që nuk jam punët mirë. Pse? Sepse jemi të pafuqishëm për të nëzirë dhe për shparlos imazhin tonë. Sepse kultura e keqe luftohet me kulturë, ndërsa parat për kulturë për shqiptarët në Maqedoni, pa për jashtim, prej Likove dhe Derin Struk, janë zero denar. Prandaj themi që ne kemi një të keqet për bashkët që duhet të largojmë, nuk e llogarisë armik, BDI-n, po duhet largojmë prej skenet politike. Mjaftë me mashtrime, me keq përdorime mjetësh dhe me atë egon e tyre personale për të pasë gjithçka. Kjo duhet marrë fund. Sepse po na shkatrojnë si popull me paafsinë e tyre dhe me pozicionin e kukull dhe servil që kanë karshi bllokut politik Maqedonës. Hajtë ta provojmë këtë formën tjetër. Është shumë e realizueshme, paqësor, ashtu siç jemi ne. Nuk na duhet vullneti i palës tjetër, na duhet vullneti ynë, na kemi ne vullnet. Ta provojmë në këtë formë. Për sa mund të arrijë këtë që thonë? Belgjika gjatë kohë ngeli. Pa qeveri. Po, në krizë. Unë nuk them që do të lishojmë institucionet e parlamentit. Jo, jo. Do të qëndrojmë atje. Do të zhvillojmë betejën politike në parlament. Do japim edhe afat. Po një ditë në qofë se dalin, nuk do të kthehemi, po. Këto janë format. Unë nuk di, nuk duhet shtiremi para njerëzve. Formë tjetër më thoni, në i shembull në botë, cili popull ka arritë që të marrë drejtat nga lemosha që e jepë tjetëri. Nuk ka rast të tillë. Dishka që t'jipët edhe të merët shumë shpet. Gjërat realizohen, fund-fundit, kjo është demokracia që mësojmë nga faktorit, nga vëndet të cilët e kam paguar me gjak demokracin, dhe ndërtimin e këti sistemi që funksionon nga ti në pjesën më të madhe të botës të civilizuar. Ne po mësojmë, dhe në çdo raport progres e para është demokracia në vënd. Po, qartë. Rruga e Maqedonisë në NATO dhe në BE do të varet nga zgjedhjet se sa do të jenë fair dhe korrekte.
Mirë po, demokracia nuk është vetëm numër deputetësh dhe drejta e njeriut për shkuar të votuar i lirëshëm atje, pa ndonjë kërcënim dhe shantazh. Jo, demokracia është kur ky deputet përfaqëson vullnetin e qytetarit shprehur në vot, duke përkrahur gjuhën shqipe zyrtare, duke përkrahur barabartësinë e tërësishme, duke përkrahur buxhetin e ndarë në formë drejtë, ne themi me prerje lokale, me kriter lokal, që të ngelin tatimet në nivel lokal. Në nivel lokal. Ose dhe tjetrën me ligj për përfaqësim të drejtë adekuat, se s'do të lejmë që tjerët të ngelin kjo vetëm si kategori kushtetus. Apo. Dhe në qofë se ti hynë parlament, merë, këtë unë, BDI-a 2014 morë 153.000 vota, dhe tani shqetësohet se do gjithë digjesh kanë votat e shqiptarëve. Për mua, di cila votë është e Diegu. Ajo votë e cila merret në emën të gjuhës shqipe tërësisht barabartë me gjuhën maqedonase dhe pastaj mbaron mandati dhe nuk rezulton me mbajtjen e këtij premtimi. Për mua vota e Diegur është kur thua që të bëhemi pjesë e NATO-s dhe BE-s 2014 dhe sot kësaj dite ne si jemi as pjesë e NATO-s dhe BE-s, por jemi shumë larg. 153.000 vota BDI-a i dogji për këto 2 vite. Dhe mendoj që çdo votë që do shkoj këta është votë e Diegur. Prandaj them, ne kemi aleat në këtë çështje, sepse nuk mendojmë që të veprojmë jashtë rrugëve të cilët i lejon demokracia në përgjithësi. Meqë demokracia pas qenë ka përfaqësim i deputetit, përfaqëson deputetin nevojat që ka qytetari shprehur nëpërmjet votimit që i ka dhënë përkrahas platformës politike, kjo platformë politike duhet të jetë pjesë e realizimit dhe pjesë e programit qeveritar nesër. Ndryshe, cila është ideja? Pse ne duhet edhe mbas 25 viteve shkojmë të shqiptarët kërkojmë barabartësin, këta kemi kërkuar edhe vite 90-ën. Dhe pastaj të nesërmën sapo të mbarojnë zgjedhjet, bëhemi pjesë e realizimit platformës të LSDM-s ose të VMR-s. Unë jam interesuar dhe Aleanca për Shqiptarët ta provojmë ndryshe. Prandaj e kemi edhe sloganin ndryshe. Një prej kësaj që e përmend, ndryshe ishte që për herë të parë një parti shqiptare ka premtuar që nuk do të hyjmë në qeveri në rast se nuk marrim postën e presidentit apo kryetar të kuvent apo kryeministri shqiptar. Çka nëse përfshini në një koalicion qeveritar dhe nuk i merrni këto që keni premtuar? Apo nuk arrini të realizoni që të jetë patjetër shqiptari ose president ose kryeparlamentar të paktën? Personalisht, në qofë se më pyet mua, po? Si një ndër liderët e Aleancës, Aleanca është rezultati i koalicionit të tre subjekteve politike. Shumë e qartë. I Lëvizjes për Reforma, PDSH, i Unitetit edhe i RDK-s. Personalisht mua, në qofë se më pyet, për mua nuk ka rëndësi emrat përveçëm të posteve, si punë e madhe në qofë se ne do të marrim, për shembull, ja, edhe në këto situata, do e marrim një nga postet udhëheqëse të shtetit, presidentin po themi, ose kryeministrin. Ose dëshirush me kryeministrin, po. Si dihet pazarit politik? Përsëri. Si janë vota që të mbi voton. Si dihet. Po marrim kryetarin e parlamentit, për shembull, apo. Si më realizoshmë. Dhe çfarë? Nuk janë nevojat e shqiptarëve, kam thënë shumë mirë. Nuk janë nevojat e shqiptarëve një shqiptar më tepër me një rrok të mirë në xhep. Nevojat e shqiptarëve janë drejtat kolektive. Nevojat e shqiptarëve janë që të ndërpritet ky eksploatim që u bëhet aty, që u merren parat, qoftë si konsum brenda që ne jemi konsumatorët mëdhej. Apo një dasëm shqiptare pa 15.000 euro nuk bëhet, apo? Po në këtë 15.000 euro e ka marrë 18% e vetë shteti. Mos flasim pastaj për harxhimet të cilët bëhen, apo marr shembuj shumë thjesht. Apo? Ne jemi konsumatorë shumë më të mëdhej dhe ne e mbajmë në aspektin financiar gjallë të shtetit. Dhe as pak nuk fola për shembull për pjesën tjetër të parave të cilët i sjellin gurbeqarët ton. Dhe pastaj përballen me përbuzje dhe me radha gjata dhe ku diun tash para zgjedhjeve u thuhet edhe pse ekzistoni. I fshin edhe si votues, ama parat u duan. Do thot, nuk janë interesat e shqiptarëve edhe dy deputet më tepër që do të kenë nga një rrok 1000 ose 2000 euro. Asgjë s'përfitojnë shqiptarët që në qoftë se do të kenë në një ku diun post lart shtetëror. Shqiptarët do të përfitojnë në qoftë se ne do ta bëjmë parëndësishëm për ditën e zgjedhjeve nacionale se kush do të jetë kryeministri, kryetari i shtetit ose kryetari i parlamentit. Dhe dini si duam të arrim këtë. Nëpërmjet ndarjes buxhetit me kriter lokal. Duke ndetur tatimet në pushtet lokal dhe duke pas një decentralizim i fill të pushtetit lokal, edhe në kuadër, edhe në gjithë territorin e komunës të menaxhoj komuna,
me këtë pasuri, edhe me resurset natyrore, edhe me hidrocentralet. Besomini që atëherë do të humbë rëndësia se kush është kryeministri i vendit. Atëherë, po flisni për ekonominë, duhet ndërlidh me ju. Si do të hapni vende të reja të punës dhe çka nënkuptoni me forcim të sektorit privat? Që thonë në fushatë dhe me cilat masa planifikoni apo keni në mendje që ta forconi këtë sektor privat? Mi. Po dal një te pyetja e parë, si do të hapim vende të reja punë? Në Maqedoni nga 2002-shi ka një marrëveshje e cila u inkorporua nga 2001-shi, në fakt që u inkorporua në kushtetut. Po. Dhe në këtë marrëveshje thuhet përfaqësimi i drejtë dhe adekuat i bashkive etnike që jetojnë këtu në Maqedoni. Apo. Ashtu. Term shumë i dëgjuar, por në të njëjtën kohë shumë konfuz për pjesën më të madhe të qytetarëve. Ka shumë pyetje dhe sot e kësaj dite nuk dihet cili është niveli i përfaqësimit të shqiptarëve. Këtë unë, Maqedonve, Turqve, Romve, Boshnjakve, Vlehve, Sërbve. To janë pak a shumë ato gjitha nduke t'i numëra. Komunitit. Bërësi etnike që janë. Maqedonia është shtetë që vepron me ligje sistemore. Do të thotë, gjithçka që është në kushtetut, duhet të regulohen regulat me ligjë. Se si do të funksionoj. Dhe unë mendoj që nuk është naive nga ana e Maqedonve që se kanë reguluar me ligjë këtë punë. Por sepse kjo u garanton që ato punsojnë ku diu 1000 shqiptar dhe nga ana tjetër kuptimsi. Dhe nga ana tjetër punsojmë 10000 maqedonës. Dhe ky përfaqësim i drejtë dhe adekuat nuk do të arrihet kurrë. Dhe po të shofish kushtetutën nuk ka sanksione ligjore aty. Prandaj ne themi, një ndër kushtet e qeverisës do të jetë ligj për përfaqësimin e drejtë dhe adekuat. Ça nën kuptojmë me këtë? Me këtë nën kuptojmë që nëse po marr një shembull, ku diu Tetova. Në qoftë se Tetova ka 80% shqiptar si territor dhe duhet marr edhe komunat rreth rrotull Tetovës që janë. Dhe si numër i përgjithshëm mund të arrijë mbi 90% shqiptar ose 90% shqiptar, atëherë 90% e gjithë institucioneve që funksionojnë në Tetov, qofshin këto ministri rajonale, pushtetit qendror ose pushtetit lokal që janë institucionet, duhet të jenë shqiptar. Sepse me 90% Tetova kontribon edhe me para për të punësuarit e vet. Apo fisin gjithmonë për administrat. Po administrat, po administrat janë edhe gjykatat. Çfarë? Do thotë, kur them gjitha institucionet, 90% e gjykatësve duhet të jenë shqiptar në Tetov. Në mënyrë që mos përballemi me problemin që dikush po na montoka proceset politike. Kjo e vendon në vend të duhur edhe rregullimin e shtetit të së drejtës. Në mënyrë 90% e policëve në Tetov duhet të jenë shqiptar. Sepse kjo do të reflektoj realitetin etnik që ka Tetova, ose 80, atë sa janë. Apo kjo është për administrat, i keni folë për forcimin e sektorit privat. Apo ta sqer edhe këtë, se thash si do e zbutni papunësinë, që ta mbaroj si ide dhe pastaj flas edhe për atë. Do thotë, nëpërmjet këtij ligji, shumë qytetar tjerë, ato që na kanë dhënë vendet, do duhet të lëshojmë vendet tona, janë vendet tona ato. Do dalin te prizë teknologjike, unë jam, nuk jam tani që ato njerëz që do dalin te prizë teknologjike ngelin rrugëve. Ato mund shtetit ju siguroj pako sociale për një vjet ose dy, dhe pastaj në qofë se gjejnë vetën, letë përfundojnë kur përfundojnë. Po do të migrojnë, nuk du t'ja di, sepse unë du të ndalë këtë migrimin që përnëndodhë neve si shqiptarë, dhe ato janë vendet garantuara me kushtetut dhe janë tonët. Dhe prandaj, liqë për përfaqësim të drejtë dhe adekuat, dhe me sankcione ligjore, nesër, në qofë se drejtori nuk respekton afatin që të sjellë sistematizimin, do dënohet fillimisht me para dhe pastaj me burgim në qofë se respekton njëtër. Dhe atëherë do të marrë kuptim përfaqësimi i drejtë dhe adekuat. A është kjo në marrëveshjet tona? Apo? Po sektorin... Si do ta forcojmë, si ishte pyetja? Në sektorin privat, keni kërku, keni thënë se do të hapni vende të reja punës dhe çka në kuptoni me forcim të sektorit privat? Si? Po si do këtë? Bëhet fjalë për thithje investitorësh. Dhe krijimin e lehtësirave pushtetit lokal, ne them menaxhimin me resurset natyrore dhe me gjithçka nga ana e pushtetit lokal. Zonat e lira ekonomike që funksionojnë nga 2008, e dini me çfarë kanë rezultuar? Kto kanë rezultuar me 40.000 vende të reja pune të hapura. Po këto 40.000 vende të reja pune janë gjitha në zonat, gjitha janë për Maqedonë, për asnjë shqiptar. Pashka se për nga 2008 e deri sot BDI-a ka pas 4 ministra të ekonomisë shqiptar. Dhe thot, me fjalë tjera, ne themi që çdo komunë të ketë në kuadrin e vetë zonat lira ekonomike me të njëjtat kushte të cilët kanë qenë, janë zonat e lira tani që menaxhohen nga pushteti qendror. Po, dhe me dhe bine dhe ju sikurun se zonat e lira ekonomike është në diskrepancë me
me ligjet e Bashkimit Evropian, se kur vjen koha që të hapen kapitull për ekonomi, do të ketë telashën në shtet për atë punë. Është një çështje që është të rikur vrejtja, shkupit gjithar, pa e do vjen në fazën në këtë form, në raport në progres. Ok, po prandaj thashun, në këtë form si është tani, është konkurencë direkte dhe që i bëhet pushtetit lokal, unë jam kryetar komune. Në qoftë se zonat tekniko-zhvillimore që e ka, për shembull, teknologjike që e ka komuna e Strugës, çmimi me ligj është i caktuar 30 euro metër katror, çmimi fillestar, me ligj në parlament. A investitori do shkojë në zonën e lirë ekonomike me 1 euro metër katror. Në qoftë se këtu duhet pagoj komunale, ai shkon në zonën e lirë ekonomike dhe s'pagon as pak komunale për metër katror. Dhe prandaj them, këto zona duhet të funksionojnë në kuadër pushtetit lokal dhe të menaxhohet nga ana e pushtetit lokal. Dhe në këtë formë atëherë ka shumë shqiptar nga diaspora të cilët janë të interesuar të investojnë kapital. Por në formën si është rregulluar tani, ata duhet shkojnë ke Viktor Mizoja. Dhe Viktor Mizoja i orienton pastaj në zonat të cilët janë me shumicë maqedonase. Ja po të marr një shembull. Në Struk, në territorin e komunës Strukës është hap një zonë lirë ekonomike. Kur vjen investitori i parë, kryetari i komunës Strukës nuk thirret dhe është kryetari i komunës të Orit i cili hedh gur themelin bashkë me Alia Metin dhe Nikola Gruevsk. Apo. Dhe dini çfarë ndodh? Ajo ndërmarrje nis punon gjoja me qira nohër dhe prej start i ka 200 punësuar. Të gjithë Maqedon dhe të gjithë prej Ori. Dhe tani që po e bën objektin në Struk, ai do t'i ketë punësuar Maqedonas të gjithë. Dhe çfarë? Dhe punë e madhe që qenë ka në komunën e Strukës. Nuk guxon këtë gjë ta lejmë dhe prandaj them nëpërmjet forcimit të sektorit privat, por duke subvencionuar nga ana tjetër edhe biznesin e vendit. Biznesin e vogël në mes. Do, Ylus, do kalojmë tani në gjyqësor, në temën për gjyqësor. Është një pjesë ku reforma rëndësore e sistemit gjyqësor është pranuar nga të gjitha partitë politike dhe sundimi i shtetit të së drejtës. Tani, ky premtim bën pjesë tek të gjitha platformat pa dallim. Nga asnjë parti politike, por vetëm se si realizohet ai plan, ka dallim. Tani na thoni, a do të shpalosni planin konkret se si do të arrihet deri te kjo? Ne kemi dhënë shumë propozime. Kujtohet në kohën kur dolën përgjimet në mbledhjen e parë të Kuvendit Qendror që kemi pasi lëvizje për reforma. Kemi thënë që gjykatat europiane duhet vinë, të tipit të Uleksit të zbarkojnë këtu dhe të niset fillimisht të kthehet besimi i qytetarit tek institucionet e së drejtës. Apo. Atë thoni se do bëni një mision ndërkombëtar në Maqedoni nëse vini në pushtet? Po në qoftë se nuk ka for jo. Tani më mbas këtyre bisedimeve në Përzhin që rezultoi me krijimin e prokurorisë speciale dhe me lojën që pastaj i bëjnë për ditë në parlament prokurorisë speciale, që është një ndër shkaqet që zgjedhjet mbahen tani në mes dhjetorit apo mes dimrit, është prokuroria speciale mos ketë asnjë dilemë. Sepse nuk duhen që të i vazhdohet afati prokurorisë speciale, ndërsa ne themi që prokuroria speciale duhet të jetë kategori kushtetuese. Dhe jo vetëm, por në kuadër të çdo gjykate të ketë njësi të veçanta që do të merret me krimin politik. Me krime politike? Po. Korrupsion, proceset montuara politike, keq përdorim detyra nga ana e funksionarëve të shtetit, kryeministri, presidenti, kushdo qoftë. Ja, po marrim për shembull. Ke 500 mil, mbi 500 milion euro shkupin 2014 që është në komplet projekt antiligjor. Nuk mund ato para dikush t'i shfrytëzoj, vetëm se pas ka votu Alia Meti që para t'i hidhen komunës qendër. Ndërkohë që ka një ligj i cili thot që komunat ndërtojnë, japin leje vetëm për buste dhe plaka përkujtimore. Ju duken këto përmendore që i shifni në Shkup plaka përkujtimore dhe buste? Dhe thot, janë qindra miliona euro dhe kryeministër dhe kryetar komunës të cilës marrin përgjegjësi që i keq përdorin këto fonde. Pra pasaj kuptohet që fshihet përveç tjerave edhe vjedhja që u bëhet, sepse janë vepra arti, pra arti nuk ka çmim, ha? Mund të jetë 50.000 euro, mund të jetë, se kjo është ideja sepse i kanë bë, pse i kanë bë këto gjëra. Do thot, prandaj them, në kuadër të çdo gjykate themelore të ketë njësi të veçanta që do të merret me këtë çështje. Në mënyrë që mos bllokohet puna e prokurorisë speciale, ashtu siç është bllokuar deri tani. Ti nuk mund të votosh në parlament një prokurori speciale dhe nga ana tjetër mos votosh në parlament ndryshimet e ligjit për prokurori speciale dhe ta lësh prokurorin speciale pa dëshmitar të mbrojtur. Kush është ai qytetar i cili do të marrë guximin dal dëshmoj kundër këtyre banditëve politik dhe mos jetë i mbrojtur?
ose nuk votuan edhe vazhdimin e afatit. Dhe pastaj mbrapa dalin dhe thonë dhe e fusim kushtetin. E, po ndodh, ku di unë, po ndodh një çështje shumë e çuditshme këtu, s'po e marrin vesh si ne kemi armikun. Tani para fushatës shoh debatin, shembull. Edhe BDI-ja, edhe PDSH-ja, edhe LSDM-ja, VMR-on se kam dëgjuar akoma, gjithë thonë që të tre këto subjekte pas kanë qenë për një njësi zgjedhore. Po s'u bë. Gjithë thonë që kanë qenë për model listave të hapura proporcional me listat hapura. Dhe edhe kjo s'u bë. Apo, gjithë pas kanë qenë për kryerinë speciale, pastaj nuk votuan. Por kush kanë qenë kundër në bisedimin për zhinë ndërkombëtarët? Prandaj janë shumë çështje të cilët duhet sqaruar. Mirë, kuadër të plotë shumë kjo ka të bëjë me reformën e drejtësisë, po e thash, edhe përfaqësimi i drejtë dhe adekuat ka të bëjë me reformën e drejtësisë. Një EULEX në Maqedoni. Kjo do të ishte një zgjidhje e mirë. Do vazhdojmë arsye. Bashkia ndërkombëtare ka shqetësimin që thotë kjo do të ishte kthim mbrapa në rrugën e Maqedonisë për mbashkimin evropian, se kjo është protektorat realisht, apo. Unë përsëri jam i thari i idesë. Unë them që më mirë dy hapa ose tre hapa mbrapa në procesin e antarësimit në BE edhe NATO, dhe pastaj hapa gjigant drejt BE-s dhe NATO-s, se sa kështu në vend numëroj që jemi nga 2005. Tani, për antarësimin e Maqedonisë, NATO nuk është kusht vetëm emri. NATO është standard, NATO është respektim i të drejtave dhe lirive themelore të njeriut. Dhe NATO-ja nuk është proceset montuara politike dhe sisteme të cilët janë drejtuara kundër një tretës të popullatës këtu. E këtu të ndërgjithë me juve, se jemi në minutat në 10, në 15 minutat fund apo 10, se më tregoj me jetërgjia. Po flasim pikrisht për NATO-n dhe bashkimin evropian në integrimit euroatlantike. Kemi një dalje nga Britania e Madhe, kemi një votim shumë dëshpërues në Itali, e cila Holanda është po ashtu, Francën e kemi Marine Le Pen, e cila pritet edhe ajo të ketë një shpërthim po aq të madh sikur edhe rrymat e tjera nacionaliste në Evropë. A ka shpresa të rrahshme që të hyjmë në Bashkimin Evropian sa është ideore që vërtet të vazhdon Maqedonia rrugëtimin e saj në integrimet evropiane? Unë fola për NATO. E di, prandaj thash në integrimet evropiane se NATO është një struktur, një pakt. Po, i cili është lëkundur tani edhe nga zgjedhjet në Amerikë, po nuk mos të hyjmë andaj. Jo, unë nuk besoj që NATO-ja do të lëkundet ndonjëherë. Është një pakt i botës së civilizuar që respekton demokracinë dhe liritë dhe drejtat themelore të njerëzit. Realisht, unë kështu e kuptoj për vetë. Dhe përderisa funksionon NATO-ja, çdo herë do të ketë një botë e cila do të jetë e demokratizuar dhe do të respektohen disa parime të shtetit të së drejtës, fundamentale, apo, fundamentale, thash drejtat e njerëzit, besimi individual dhe gjithçka, apo? Dhe prandaj është shumë e rëndësishme antarësimi i Maqedonisë në NATO. Por edhe në bashkimin Europian. Tani, zhvillimet e fundit, dalje e Britanis nga bashkimi Europian edhe të tjerat të cilët dëgjohen kohëve të fundit, ndoshta do t'jenë alarmi që bashkimi Europian do të mundohet sa më shpejt në kuadrët vetës kundër përgjigjet me antarësime të reja në mënyrë që të mos prishet një union i cili promovon vlerët. Pra nuk ishin nisë një shpresë të rrejshme për banorët, për qytetarët? Jo, nuk ka shpresë e rrejshme në qofë se i arrim standardet që i kërkon bashkimi Europian. Sepse këto standarde bitë gjitha vlenë për këtu brënda, realisht. Dhe ne na duhen standardet për brënda, pastaj në qofë se do të funksionoj bashkimi Europian akoma më mirë. Në qofë se jo, njerëzit kanë frikë nga e panjohura, realisht. Apo. Por, mos ekzistimi i BE-s nuk është kaq e panjohur për njerëzimin, e rëndësishme është që të arrijen standardet, të zhvillohet demokracia, sepse në esencë kjo është bashkimi Europian. Po flisni për standardet, duhet të pyes për gjendjen e arsim. Dhe a shihni, apo do të apokrahni, ta themi me troq, universitetin në Tereza. Dy pyetje ndërlidhen një me tjetrën. Gjendja e arsim dhe kjo. Mirë. Ne do të përkrahim çdo universitet i cili nuk do të politizohet si këto universitetet të cilët i kemi sot. E tani kjo i bje përgjigje se do e përkrahni pra, në Terezën apo jo? Ne nuk kemi ndërmend të mbyllim universitete të cilët janë themeluar. Këto i në më qafë, oke. Okay. Ne nga ana tjetër, jemi shumë të interesuar të mbyllim, ose të bëjmë punën tonë që të ngrejmë standardin dhe mos shiten diploma në për universitetet private o për shtetërore qofë, sepse shitet ardhmëria jon këtu.
Dhe keqja më e madhe popullit shqiptar se sa diplomat që shiten nëpër universitete private nuk i kanë dot. E mendoni ju që shteti dhe kjo ministri arsimit e kontrolluar nga Maqedonasit nuk e din çfarë ndodh dhe nuk mund ta mbyll brenda natës, nga ky plot student që s'kan mbaruar shkollën e mesme dhe marrin master. Dhe janë furnizuar ku diu me diploma gati shumë politikan, të cilët i kanë Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë që nuk e din se çfarë shkolla e mesme. Apo po si këtë fenomen publikisht me emra. Ne tani jemi në fushat, tani jemi në fushat. Kam denoncuar edhe herë dhe kam thënë që unë do t'ju nëse ne fitojmë zgjedhjet edhe kjo do të rregullohet. Maqedonia duhet ta keni qartë që do të ketë një konkurrencë përhershme edhe në aspekt dijes ndërmjet këtyre dy popujve, komuniteteve më të mëdha që jetojnë, shqiptarëve dhe maqedonësve. Dhe ne nuk mund të konkurrojmë me universitete të tipit tillë, në të cilën shiten diploma dhe jo dije. Apo ndërsa sa i përket universiteteve, ne jemi për depolitizim tërsishëm të universiteteve. E kjo kur e përkthemi, jo privatizim, i largojmë gjithë pronësim, jo, shpronësimi së njëjtës. Ka pronar tani Universitetit Tetovës shtetërorit Tetovës. Është Bashkimi Demokratik për Integrim dhe kjo është e patolerueshme. Në kohën kur shqiptarët kanë ditë dalin me 10 mira, protestojnë. Nuk e ke parë një student të dalë dhe studentët organizojnë një protestë, por çfarë flet kjo? Që këtu ka dikush që nuk e ndërton karakterin e shëndosh të shqiptarit të ri, po përkundrazi, mundohet që ta përul dhe ta nënshtroj në mënyrë që të prodhoj diçka si veten e tyre. Ku shkojmë ne me gjeneratat të cilët ndërtohen pa unin e tyre? Ndodhi para ca vitesh kur student 4 vite smernin dot diplom sepse ish rektori nuk ishte drejtën e nënshkrimit, se nuk i plotësonte kushtet dhe një protest nuk u bë. Lutem. Ndryshimet e mëdha në shoqëri sjellin pikërisht studentët. Universiteti Nën Tereza, ku është? Nuk e shohim. Sa buxhet është ndar? E dini çfarë është Universiteti Nën Tereza? Është argumentimi i radhës i Bashkimit Demokratik për Integrim dhe vende pune për BDI-n dhe funksionerët e saj në momentin që do t'i humbi zgjedhjet. Këtë mundohen ta bëjnë. Nga ana tjetër është skandaloze të shfrytëzohet imazhi i një, sepse këtë gjë bëri edhe me universitetin, edhe me këto ministrat e ri. BDI-a mundohet të fshehë pislëqet e saj, imazhin e pistë që kanë të shqiptarët. Dhe atë që e dëgjuam edhe në përmjet përgjimeve, në përmjet pastërtis të një ministri të ri, ose mundohet që të përfitoj politikisht duke shfrytzuar ca intelektual. Për këto intelektual është e turpshme që momentet më vendimtare, kur kusë subjekt duhet psoj goditjen, të dalin si frotmen dhe të shërben për të lartë palarat e BDI-së. Do të regulohet me ligjë. Çdo funksioner, ose ish funksioner, partijak, që publikisht nuk është larguar, paktën 2 ose 3 vite nga veprimdaria politike, nuk do të ketë drejtën që tjetë as udheqës, as rektor, dhe as dekan, dhe as udheqës i universitetit. Duhet t'i kthejmë vlerat intelektuale. Profesorët tanë universitar, pjesa më e madhe, po e them me fatkeqësi, jo të gjithë, kuptohet, janë shëndruar në rrobtar. Nuk bën intelektual diploma që pas këtë fakultetit, masterit, apo doktor profesor që qenë një lëmijë. Intelektual bën kur ngrihesh mbi vetën tënde, mbi interesin tënd personal. Kur harron personalen dhe merresh me më larg se sa familja jote. Dhe rrogën që e merr në fund muajit. Kur del dhe flet pa u trembur për fenomenet që ndodhin në shoqëri. Ai është opozitari i parë duhet jetë. Sa më tepër titull shkencor që të ketë, më opozitar duhet jetë. Dhe nuk janë opozitar vetëm subjektet politike. Ne duhet t'i vendosim këto rregulla në shoqërinë tonë. Kush janë këto profesorët të cilët heshtin në momentin që para zgjedhjeve del dikush edhe paralajmëron që do të hap një universitet. Nuk ka subjekt, nuk është askundi. Ku janë intelektualet kur para zgjedhjeve vjen dikush dhe dekoron, u ambyllin goje me një fletë atje. Ku diun, ishte presidenti i Kosovës që erdhi këtu në Maqedoni. Po këta janë pa tolerueshme këto gjëra. Ti të vish në Maqedoni dhe dekorosh njerëz
për meritat për pavarësinë e Kosovës sot. Le të pritet dita kur, kur u bë e pavarur Kosova. Jo para zgjedhjeve. Dhe të përjashtosh qoftë edhe një shqiptar nga kjo dekorat, është e turpshme. E di kujt duhet t'i jepet ajo dekorat. Në i familja atjet majet malit që e ka ndarë bukën për gjysëm me familjen tjetër që e priti këtu gjatë asaj periudhe. Ku janë këto intelektual që flasin dhe duhet shkat flasin vetë subjektet politike dhe, këtë na kanë dhënë drejten, privatizojmë ne opozitën dhe gjithçka. Jo, mërës janë opozita veç subjektet politike. Është çdo qytetar që nuk e sheh vetën pjesë të ekzekutivit me njerë pas zgjedhje. Kjo është opozita. Janë gazetaret, janë biznesmenet, janë... Kjo është opozita real. Tani, por... duhet ju pysë për një qështje tjetër. Për qështjen e përçarjes së votës shqiptare, sepse është folur. Shumë gjatë për këtë punë, do e shumë një më dhjetin, është apo së shkëto. Por ju si Aliancë për Shqiptarët, si Rilindja me Bes, por edhe BDI dhe PDSH, synojnë ndryshime në rëndësore që kanë të bëjnë me ndryshime të kushtetutës. Dhe këtu më korrigjoni nëse kam gabim. Dhe ndryshime tjera në fakt që përkojnë në mandat të fuqishëm politik. Tani, sa janë të realizush me këto premtime, duke ditur se realisht vota do të shkoj për më shumë opcion. Unë e thash, më zdu të përsëritim. E para punës, thash nëna duhet një vot më tepër, le tjetë sa doj kjo. Është shumë e rëndësishme që është kriju një precedent nga 2008 dhe ky precedent është një arme fort në dorët subjekteve politike shqiptare për të cilë ndryshim. E dyta, në qofë se shqecimin më të madhe ka BDI-a se do digjen votat, këshu e thotë. Dhe këta e ka, nuk e ka pa qëllim, e ka që t'i friksoj lunë me ndërgjegjen shqiptarve me ndeshmërin e tyre duke dasht t'i mobilizoj rrëdh vetës. Dje dolen thanë shtabi BDI se shpalli fitoren, kish marë rolin e KSZ-s, dhe tani tha do bashkojmë akoma më tepër që t'kemi më tepër deputet. Edhe njerë po e përsëris. BDI-a diskriminimi e shqiptarve ka shku në përpjestim të drejt me peshën politike që ka pas BDI-a. Sa më tepër deputet BDI-a, më të diskriminuar ka qenë shqiptarët. 2011-2014 kishin 15, 2014-2016 kishin 19. Cili ishte ndryshimi? Njësoj, akoma më keq kur i kishin 19. Apo. Kështu që mos qetësohen njerëzit se kjo është e rrejshmi kjo që bën BDI-a. Thashun edhe parë, nuk janë dy deputet ose një deputet ato që zgjidhin nevojat e shqiptarëve. Janë dy rrogtar më tepër. Shqiptarëve u duhet verdikt i bashkuar politik. A themi ne gjithë pa përjashtim që do e bëjmë gjuhën shqipe zyrtare? Pa përjashtim. Po hajtë ta bëjmë. Mos presim 2020-ën përsëri të vim ta premtojmë gjuhën shqipe zyrtare. Prandaj duhet unifikojë në spektrin politik shqiptar. Që të jetë kërcënim real politik për bllokun politik Maqedonisë. Pa thon gjithë bëhemi të barabartë, rregullojmë vendimdarë. Vendimarë. Pa e ta bëjmë, dhe jo të përsëri të vim premtojmë para shqiptarëve. Unë për këtë jam interesuar. A duhet të rregullojmë buxhetin? Pa e ta bëjmë, dhe jo përsëri të vim dhe të mashtrojmë shqiptarët. Duhet me qenë serioz. Në qovë se ne arrim unifikimin, në një tryes për bashkët bisedimeve, të gjithë spektrit politik shqiptar, s'ka gjë që nuk mund të arrim ne. Ja ku e keni listën sërbë, s'ka në Kosovë. Dhe, pse e arrin ato këtë gjërë? Sepse janë bashkuar dhe janë ndoshta kërcënim real, nuk duhet të jenë sa është kërcënim real tu. Shqiptarët në Maqedoni ne themi 30%. Po imagjinoni ky 30% i koncentruar vetëm me në Maqedoninë perëndimore, çfarë fuqi është. Apo. Dhe prandaj po them, është e arritshme dhe kjo nuk varet nga një ose dy deputet. Okej, ja po themi kështu atë. Me që qenë ka që rëndësishme se sa deputet do të kemi në parlament. Okej, okay, shqiptarët duhet t'ja kthejnë shpinën BDI-s dhe të përkrahin aliancën për shqiptarët, vetëm aliancën për shqiptarët. Apo? Ja s'do humbet numri i deputetëve. Ali Ahmeti, pse tani del dhe thotë që do të realizojë unë, do bëj gjuhën, jemi shumë afër barazisë ose ku diun. U drejtohet me një letër personale dhe i pyet familjes shqiptare se beson që janë mirë. Nuk e di ai ka marrë këtë letër familja Zeqiri në Radishan, për shembull. Kur ka ngel veç njëri aty, sepse shkoj bandat e vëmëros dhe u hodhën bomba, i shkelën rrugve dhe kërkus mori përgjithsi. Këtë unë këtë letër, nuk e dija i ka rënë dorë familjarve të monstrës. Po, ja për këta po flasë. Po, ja për përçarin ka të bëjtë, ja këthejnë shpinën.
A u ka dërgu familjarëve të monstrës, kur del në televizion dhe thot që janë pa fakte dhe pa faja atje. Po kjo që ka bënë qeveria atje ku është? Këtë, a e kanë familjarët e Sopotit, të cilët ju jetojnë në kushte mizeri atje, dhe janë në burg shtëpiak, dhe nuk po marin pafajsin dhe të dëmë shpërblejen. Dhe nuk e di se sa letra do t'ingelin kot në qofë se i ka dërguar në shpinë e çdo shqiptari, familje shqiptare, që të shofe se shpite shqiptarve po boshatisen për ditë. Dhe ne duhet shka shqetsohem se dhe pas ka një deputet më pak shqiptar ose jo. Duhet qartë azi dhe njëre për gjithmonë të mbushemi me mend. O duhet tjetë mesatarisht mirë për gjithë, ose në qofë se është keq, le tjetë si është keq për aqyetarin më të varfër dhe më të në përkëmbur, shqiptar të Maqedoni, njëtë le tjetë edhe në mund. Paktën ndërgjegja do tjetë e pastër. Një pytje që duhet të pës, ka të bëj me, një pytje që duhet të pës, ka të bëj me feja, identiteti dhe kombi. Politika sa shërbyrë me këto tria në këto zgjere? A duhet marë fen, përqitë në plan palën, dhe a ka vot atë që duhet kërkuar? Joni, u mendoj që Maqedonia është shtet sekular. Dhe ne nuk po zgjedhimi mufti ose përfaqësues, ku e di unë, bashkisë fetare islame dhe të kemi ose të kishës ortodokse maqedonëse. Ne kërkojmë mandat nga ana e qytetarëve për të rregulluar sistemin politik të shtetit. Çështjet fetare janë të rregulluar në kuadër të drejtave universale dhe themelore të njerëzit, dhe leria fetare me kushtetut është e garantuar, por shteti nuk duhet përzirë në këtë çështje. Apo. Thotë një gazetar më pyti, kishte një pyetje, thote, a je fetar? Thashë, kuptoj këtë. Çfarë bie kjo? Apo. A besoj në Zot? Po, amor, unë besoj në Zot. Po kjo është çështje private e imja dhe raporti imi me Zotin. Apo. Fund fundit avokat mbrojtës e imi, kur duhet t'jap llogariz, do t'jetë kërkush. Apo. Dhe gjithë kjo, dhe më të vërtet që morë një karakter që sharak gjithë fushata. E thash me një tubim. A i mendova që në 2013 u bë një hoqë kryetar komune dhe do merret me politik, a i kishë pas shkua dhe Alia Metin nga politikane kishte bë më hoqë. Apo. Dhe nisit merret Alia Metin me çështje fetare. Nga në tjetër ka një opcion tjetër i cilit bën thire, thonë, qofë se beson në Zot, duhet vishte unë. Po ja unë besoj në Zot, edhe si jam të ty. Këto akoma më lartë, e logarisin vetën edhe profet. Apo. Duhet këto njerëz të cilët mundohen besimin e Zot në Zotën gjithçka ta blejnë me para, duhet marrin me dënimin e njerëzve të cilët besojnë Zot. Fillimisht. Po pse besoni që me para? Sepse kjo po ndodh për ditë. Në qoftë se beson Zot dhe pastaj jepet 1000 denar që shkojnë tubim. Ku diun, a ka shtruar dikush, duhet hapen shumë tema këtu me çdo. Realisht, edhe te subjektet politike shqiptare. Nga i gjenë parat gjithot, që menagjojnë me gjithë të fushat. Nga i gjenë juve parat për fushat. Ne e kemi me kontribut të aktivizve dhe shumë transparente ajo e jonë. E vendosëm që vetëm, kudi unë, të dalim vetë javën e fundit të shfrizojmë një 4 minuta, apo, nga paraqitjet publike, dhe këta na blokoj KSHZ-ja. E tani, patëm një reagim dhe nuk donim që të luajmë rolin e kodim, sepse hasëm be shurdhër, patëm edhe një cenzurë, edhe e kemi, do shta akomë. Po kjo nuk në shgënjen, në bon akoma më të forë dhe në tregonë se jemi në rrugë drejtë. Në qovë se ne do të kishim dishka tilë, besomëni që policin financiare do e kishim të derë. Do të kishim të derë. Po më dënë që subjekte të tjera opozitare i kanë, kjo është percepcioni që është krijuar në opinion. Menaxhojnë me televizione, menaxhojnë me institucione. Duket. Gjithandej. Para se të mbyllim, jemi në 2 minutat e fundit, ma bëri me dije regjia. Një pëdëtyra të pare të qeverisë arshme së Dadel, si pjesë e marveshë së Prizinë, është edhe çështja e medjave, lirisë së shprejes, ku ka marë Maqedonia nota për një periudhë të gjatë negative. Tani si shihni ju këtë problematikë që mund të zgjidhet? Në përmendit edhe vetë cenzurën tu. Në përmendit edhe vetë cenzurën. Pandaj për them si për fund kjo. Unë them liria fillon nga liria e fjalis. Një popull ka liri
atë sa ka liri fjale dhe mediat pavarën. Dhe ne nuk duhet habitemi dhe unë shpeshe përdor. Përgjithsim publike ndaj opinionit është e njëtë, si e politikanit ashtu edhe e mediumet. Edhe mediumet kam pot njëtën përgjithsi që unë e kam si kryetar partije. Dhe reforma në media është shumë komplekse për mua, sepse vlerësoj që nuk është problem vetëm qeveria që ka mjete për të blerë dhe për të shantazhuar mediumet, por nga ana tjetër më problematike e them nivelin formimin e vetë mediumeve dhe gazetaris këtu të cilët e kanë ofru vetën dhe e kanë zjerë vetën në treg, në tezg. Apo? Dhe përderi sa gazetaria e vend shmim vetës, nuk ka se si të mos e blej ai që ka më tepër para. Pa quhet kjo media dhe gazetari? Jo. Ne kemi plot portale që është shëndru në formë punësimi kjo tani. Njerëz të cilët kanë mbaruar pa dashur të ofendoj asnjë profesion, jam mjek po them, nga që jam vetë mjek me profesion, kam përfunduar në gazetar dhe mbajnë portale. Dhe prodhojnë pastaj lloj dhe lajmësh. Kujt un gjithkush i cili ka ngeli pa punë ose don të realizojë një punë më tepër, ka hap një portal edhe ky pastaj prodhon atë që quhet opinion publik. Kështu që nuk rregullohet kjo çështje vetëm me një ligj. Rregullohet me vedije, kur gazetarin ta bëjnë gazetarët, mjekësin ta bëjnë mjekët dhe çdo profesion t'ia qellojë kuadrin. Dhe nga ana tjetër i duan marr mjetet nga duart pushtetit qendror, sepse Nikola Gruevski është rezultat i një sistemi i cili i çon shumë para kryeministrit dhe qeverisë dhe bën nga një njerëz kryeministër të fortë me pushtet dhe para, që pastaj ta destabilizon situatën dhe nuk mund të arxosh. Ndarja e buxhetit me kriter lokal pikërisht godet edhe mbi këtë, që të mos riciklohen kriza në të ardhmen. Mos ketë një komunë nuk mund blej pastaj mediat nacionale dhe t'i shantazhoj ata. Prandaj, letërin në duar të pushtetit lokal dhe qytetarve tatimet, sepse qytetarët më lehtë arrin të kryetari edhe në qofë se e shohin që kesh përdor detyren. Nga ana tjetër, organet e pushtetit qendror duhet jenë ato që janë në gjithë botën. Janë mekanizëm regulator dhe kontrolues i pushtetit lokal. Dhe zjatin Sela, faleminderit shumë për kohën tuaj. Faleminderit për ftesën dhe për mundësinë që pata që të drejtohem në një televizion nacional tani para zgjedhjeve, sepse më duket që s'do e kem të mundësinë në televizionin tjetër. Mirë, ne edhe ishim të hapur nga fillimi i fushatës për të gjithë subjektet politike, fatkeqësisht nuk e pam, patëm shumë dëshirë të kemi një debat me katër liderëve, prandaj po intervistojmë njërin nga tjetrin. Faleminderit shumë edhe një herë për kohën tuaj, jam shumë i njohës. Do shohim zgjedhjet me 11-ën. Dhe flasim besoj prapë me 12, me 13, do shohim një nga një si kanë rrjedhë çorat. Patjetër. Do analizojmë ku shkoi mirë dhe ku nuk shkoi mirë. Faleminderit edhe një herë, të ndruar shikues, këtu mbyllim për sonte intervistën e parë me liderët që kemi. Nesër do flasim me zotrin Mendu Thaçin, liderin e Partisë Demokratike Shqiptare. Tani do të lidhemi pas pak minutash, do të lidhemi me kolegët ton në Klik Plus. Do analizojmë atë që na tha zoti Sela, platformën Lëvizjes për reforma, pak sa nuk e thash, për Aliancës për Shqiptarët, për Aliancës për Shqiptarët, korrigjova veten, dhe do e ndjekim pas pak minuta. Faleminderit shumë për vëmendje, do shihemi pas pak minuta. Zoti Sela, faleminderit shumë, do shihemi prapë. Mirupafshim. Mirëmbrëmje.